moshën 20 vjeqare, jëmë fut në tregun e punës ndërkombëtare. Moshën 23 vjeqare, jëmë vendosë me temelu kompaninë time. Unë jëmë Vjosa Shala-Sahiti, founder dhe CEO në Nërdi Creative, e temeluar 4 vite më herët në Prishtinë. Ne ofrojmë shërbime të zhvillimit softwarik për kompaninë të ndërkombëtare. Kove të fundit kemi fillu edhe me kompanit lokale. Ajo që ka neve na dalën prej kompanive tjera është se ne jemi Shopify partner, pra jemi partner certifikuar i Shopify-it dhe ndihmojmë bizneset që të fillojnë e-commerce platformat për dyqanet e tyre. Për shembull, ne kemi ndihmuar klientë ndërkombëtar si kampionën e tenisit Serena Williams në përgatitjen e dyqanit të saj online për shitjen e bijuterive, si dhe klientë vendor, si që është Fjolla Anila, në shitjen e fustaneve të saj në tregun ndërkombëtar. Fillimisht, në qoftë se dëshironi me hap një biznes në sektorin e teknologjisë informative, duhet të jeni ligjërisht në rregull ku duhet të regjistroni biznesin në ARBK, e cila fatmirësisht tani është online dhe mund të përfundohet brenda një ore, dhe pastaj të filloni me kërkimin e projekteve. Kjo bëhet në platforma të ndryshme online, dhe gjithsesi duhet të keni edhe një staf të kualifikuar, apo të filloni si unë në fillim, ku jeni vetëm një punëtor, mirë po pastaj me rritjen e projekteve, duhet të bëhet edhe rritja e stafit. Duke qenë se unë kam një background teknologjik, ka qenë shumë e vështirë futja në biznes, dhe si e tillë ka marrë shumë ndihma në mënyrë që të kem një biznes të suksesshëm dhe jo vetëm një ide të mirë. Për mendimin tim, kam qenë shumë e dobët në menaxhimin e projekteve si dhe në menaxhimin e punëtorve, dhe për këtë arsye kam lexuar shumë artikuj të ndryshëm për këtë pjesë, po ashtu të gjithë librat e Simon Sinek për të kuptuar se si funksionon mendja e njerëzit dhe si duhet të bëhet reward system, në mënyrë që punëtorët të jenë shumë të motivuar për të përfunduar punën e tyre. Për shkak se, si thotë edhe Simon Sinek, mund të nxjerrni më të mirën e punëtorit vetëm kur ai është i motivuar dhe dëshiron të punojë për ju. Sot ne jemi 10 kolegë në ekip dhe kemi klientë si përmenda edhe më parë, Serena Williams, pastaj kemi edhe klientë si Misoma, e cila këtë vit ka marrë edhe çmimin si startupi që rritet më së shpejti nga mbretëresha në United Kingdom, dhe kemi një bazë të mirë të klientëve, të cilët janë të gatshëm të na referojnë tek klientë të tjerë potencial dhe të vazhdojnë bashkëpunimin me ne. Ideja duhet të transformohet në biznes. Në fillim, nuk do t'i shihni rezultatet me njëherë, duhet të punoni një kohë të gjatë pa parë rezultatet, mirë po kjo nuk duhet të ndikoj që ju të jeni më pak të motivuar.